Ne sot kemi një situatë shumë dramatike me sistemin e drejtësisë. Është nëse flasim për përparime të caktuara, ne kemi sistemin më të përmbetur, më arkaik, më banal të drejtësisë në Europë, kur nëse flasim për digitalizim. Akoma me defter me defter që janë shumë më të keq renditur se sa defteret e kohës perandorisë otomane dhe të periudhës diktaturës, kjo është e kuptueshme, kanë shumë më tepër gabime ortografike dhe formulime ekstravagante të pakuptueshme se sa në kohën e perandorisë otomane dhe në kohën e diktaturës, dhe mbi të gjitha nuk mundsojnë asnjë shpejtësi dhe asnjë transparencë në trajtimin apo në monitorimin e çështjeve gjyqësore. Dhe problemi konceptual filozofik është që ndërkohë që ne insistojmë për vitesh të kërkojmë nga institucionet e reja drejtësisë, të këtu nuk kam, e kam fjallën për këshillat, për katës, që të qasen në mënyrë bashkëpunuese dhe konstruktive i ndërtojmë që të bëhet pjesë e të njëjtit sistem, dëgjojmë broçkulla për pavarësinë. Pavarësia është një gjë dhe sistemi është gjë tjetër. Mercedes-Benz i prodhon makina për të gjithë dhe pastaj secili shofer në mënyrë të pavarur drejton makinën e vet. Dhe kështu mund të sjellë një shembull. Sistemi i ujësjellës kanalizimeve është një, nuk ka sisteme të pavarura ujësjellësi dhe kanalizimi, që institucionet pavarur ndërtojnë ujësjellësin e vetë, kanalizimin e vetë. Sistemi elektrik është një. Sistemi. Dhe sistemi digital dhe sistemi mbrojtjes kibernetike të një shteti serioz është një. Nëse parlamenti do të ishte përfshirë në sistemin e akshit dhe në sistemin e mbrojtjes nga Aktesku, agjencia e re që ne kemi ngritur, do e kishte më të lehtë. Shumë më të lehtë. Nuk them që mund mos goditej, por do e kishte shumë më të lehtë. Në këtë sens, inovacioni është një problem. Në rast se ne nuk i marrim të gjitha të mirat, dhe nga ana tjetër është një bekim për vendet si hyni që përmes inovacionit mund bëjnë kapërcime që në kohën para teknologjisë së lartë të ishin të pamundura.